Presidenti I Shteteve të Bashkuara Joe Biden shpreson se një armëpushim mes Izraelit dhe Hamasit që do të ndalonte luftimet dhe do të lejonte lirimin e pengjeve të mbetur në Gaza mund të hyjë në fuqi në fillim të javës së ardhshme. I pyetur se kur mendonte se mund të niste një armëpushim, shefi I shtëpisë së bardhë tha se shpresonte që të ketë një marrëveshje deri më 4 mars. Presidenti Biden e bëri këtë deklaratë gjatë regjistrimit të një emisioni me prezantuesin amerikan Seth Meyers në një dyqan akulloresh. Këshilltari im për sigurinë kombëtare më thotë se jemi afër, shpresoj se të hënën e ardhshme do të kemi një armëpushim, deklaroi Biden. Negociatorët nga SBA-ja, Egjipti dhe Katari po punojnë për kornizën e një marrëveshje sipas së cilës Hamasi do të lironte 10 rapengje që mban në këmbim të lirimit të burgosurve palestinez dhe ndaljen e luftimeve për 6 javë. Gjatë kësaj pauze të përkohshme negociatat do të vazhdonin për lirimin e pengjeve të mbetura. Ndërkohë ende nuk ka një reagim nga Izraeli lidhur me deklaratat e bëra nga presidenti Biden.